Ashtu si kurse pritej debati kryesor në seancën plenare të SOI-s, u fokusua tek vendosja taksës në rrugën e kombit. Si e vetmja mundësi për mirëmbajtjen dhe përfundimin total të këtij segmenti rrugor, Edirama tha se në fakt projekti i vendosjes së taksës e ka gjenezën në vitin 2010, kur vendi drejtohej nga Sali Berisha. Vendimarrja për vendosur tarifën për përdorusit e rrugës kombit e ka zanafillën në vitin 2010. Sepse pikërisht në vitin 2010, kryeministri i kohës ka marrë iniciativën për të hapur këtë proces. Në kundërpërgjigjen e tij, Sali Berisha pranoi se kishte ndërmarrë këtë nismë, por tha se ajo u hodh poshtë, po nga vetë ai. Ata të cilët duhet të fshihen pas shpatullave të mia, si mi, se burri se bën atë kur, i pyes pak, po pse se vura unë atë taksën? Kush da ju më temut për ta vënë? Unë aty e kisha studimin. Studimi u bë, mora një orientim se ku rrifte mesatarja mirëmbajtjes, se s'vurate. Opozita pretendon se qeveria po takson dy herë qytetarët për mirëmbajtjen e rrugëve në vend, ndërsa taksën në rrugën e kombit e konsideroi si antikombëtare, por diskutimi i kësaj çështjeje risolli edhe një herë debatin për hetimin e fondeve të përdorura në ndërtimin e rrugës së kombit. Përveç asaj që ka kushtuar, që është një mal me para, e dim dhe historinë, i dim dhe të pandehurit që janë dhe këtu në sallë. Sa për atë që the, edhe 1000 herë po të jepë mundësia, 1000 herë do ta bëja me krenari atë që kanë bërë për rrugën e kombit. Ke 5 vjet që në qeveri, nuk e nxjerr një fakt vetëm për shpifjet e baltën që vjell tash 10 vjet. Se të bëjnë sy të xixa. Nga xhelozia.